T'i merr përsipër problemet që ti kallaj me ecë, apo. Pra ki barrë t'ronë, apo, dikush nga afërsia që e ka për ty, e dashnia, do qyre, unë t'i maj kuferat, veç ti gutu mos me t'ik aeroplani. Mos e vëna ti. Gutu ti ble që ta, mos më mshelet dyqani, unë e t'i ruj këto. Apo, që kjo është el-veli, apo. Po dhe Allah, po do me thonë qyre, unë një miku yt. Apo, gajlet, problemet, vezvezet, lemi mu. Ti veç ec në, në, në udhën që të kom thonë, apo. Mos e baj ti këtë gajle, apo. El-veli, a kuptove? A ka, a ka ma shumë garanci që kaq? Emni i Allahut El-Veli po çon mesazhe të qarta se ti ec e brengat i bon ai. Gajlet t'i hek ai. Ama me bindje, jo apo a ne preparojnë në një muqe po botëm, jo nëse e provon s'ka. Se Allahu nuk e don provën, Allahu e don bindjen. Na po flasim për adhurim, jo për eksperimente. E nga kushtet e adhurimit është kush? Bindja. Allahu thot, Allahu i njeh më mirë se ju armiqtë e ju. Pengesat që janë, problemet që i keni, fitnet e kohës së juaj, joshjet, i din Allahu më mirë. Ai i din më mirë se ju çka janë. Dhe paramendo tash këtu kur po i din, apo nuk e ka përdor pastaj. Shiko Allahu thot, wallahu a'lamu bi a'daikum. Allahu i din më së miri armiqt, pengesat. Armiqt nga xhint, nga njerëz, dunjaja, epshi, i njeh ma mirë. Tash, përballë kësaj që kena armiq, kena probleme, Allahu i di ma mirë se ju, ku është qetësia? Kur thotë Allahu, unë i di ma mirë se ju armiqt, po e din ma mirë se na, po kjo i bjen që ka armiq, ka probleme, ka pengesa, apo, kjo është shqetësim, mirë, me çka na ka qetësu? Wa kefa billahi walija. Mjafton që Allahun e keni veli. Krejt armiqt bashkë me bo, krejt pengesat bashkë me bo, a ki Allahun veli? Mjafton. Kry kefa billahi walija. Ai po mjafton Allahu që është veli i yt. Mjafton Allahu që është miku yt, ai që ka marrë përsipër me t'i hjek pengesat dhe problemet që ti lirshëm të vazhdosh në rrugëtimin drejt Allahut përmes adhurimit. Dhe kjo afërsi që Allahu po ta afron, Kjo afërsi që Allah po ta afron, kjo mundësi që Allah po ta jep. A duhet me, me shtu inkurajimin, e guximin, nisu, mos ki frikë, në Allahun mbështetu ngase el-Veli është pas teje.